Një 58 vjeçar u bësh njëster dhe viktima atentatit mirë organizuar me armë zjarri në fshatin Reç të Malësisë së Madhe. Sokol Çela i mbeti i vdekur pasi ndaj tij u zbrazën 6 plumba kalashnikovi nga një person ende i paidentifikuar. Njëri nga plumbat e kapi në pjesën e sipërme të brinjve afër zemrës dhe rezultoi fatal për jetën e 58 vjeçarit Sokol Çela, i cili vdish në spital. Çela i së bashku me bashkëshorten udhëtonin me mjetin tip Foristrat ML me targë angleze dhe ktheheshin me makinë për në banesën e tyre në fshatin Reç. Nga një vizitë që kishin bërë tek ta, fërmit, kur papritur rreth orës 23, një person i zuri prit në pylljen e gështenjave dhe qelloi në drejtim të tij. Edhe pse një plumbe kishte prekur, 58 vjeçari nuk e ndali makinën edhe për disa metra në tentativë për t'u larguar, por përfundoi në anë të rrugës. Bashkëshortja e viktimës rrëfen se gjithçka ndodhi në pak minuta. Ajo nuk mundi ta identifikonte dot autorin për shkak të errësirës. Mendohet se vrasës i ka qenë në këmbë dhe i vetëm, po ashtu dyshohet se u largua po në këmbë mes kodrave dhe maleve të zonës. Sokol Çela jetonte prej 25 vitesh në Angli. Tre vitet e fundit ai vinte më shpesh në Shqipëri. Deri më tani nuk ka asnjë pistë konkrete për motivet e ekzekutimit të 58 vjeçarit dhe i vetmi dyshim është një vrasje që Çela i ka kryer kur ka qenë policë në bajz në vitin 1989. Aso kohë vrasja është kryer me armën e policisë, ndërsa gjykata e cilësoi si një vrasje nga pakujdesia dhe Çela i bëri 6 vite burg. Sa po ai përfundoi dënimin u largua drejt Anglisë duke e qëndruar për shumë vite atje pa e prekur tokën shqiptare. Megjithatë, burimet bëjnë me dije se familja Çela ishte pajtuar me palën tjetër që jeton në Itali prej shumë vitesh. Hera e fundit kur 58 vjeçari ka hyrë në Shqipëri ka qenë 18 gushti i këtij viti, kur erdhi për ndërtimin e shtëpisë në vend lindjen e tij në fshatin Reç të Malësisë së Madhe.